Tani un do të ndalem Flori në një moment që besoj duhet edhe sqaruar, duhet të kthjellohemi, se shpesh edhe ne të dy bëjmë debate mbi kushtet e punës të punësuarit, a ka vende të lira puna apo jo, dhe kryeministri Rama ka thënë vende ka po s'ka profesionist. Si ta zgjidhim ne? E ka thënë para disa vitesh këtë. Ka ndryshuar kohët edhe kushtet. Pse? Tani ka thënë që tani ka shumë vende të lira. Po s'ka vende të lira. Ka shumë vende të lira dhe s'ka profesionist fare. Po, po, s'ka profesionist se nuk plotësojnë kushtet. Domethënë ka është një kështu pikpyetje e madhe. Është një pikpyetje e madhe, po ne do të kemi mundësi që t'i zgjidhim këto pikpyetje nëpërmjet edhe ekspertizës që do të marrim tani. Do të jemi në komunikim të drejtë për drejtë me Skype me zotin Erjon Muça, ekspert i karrierës dhe punësimit, njëkohësisht edhe pedagog. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit gjithësesi. Mirëmëngjes zoti Muça, kënaqësi dhe për ne të diskutojmë në fakt për hapësirat e punësimit të rinjve në vend. Në fakt nëse referohemi pikërisht këtij viti që po flasim, si janë hapësirat për të rinjtë në Shqipëri? Ka vende të lira pune për ta? Shiko, hapësirat për vende të lira punës në Shqipëri kryesisht për të rinjtë, kryesisht kontingjent apo pjesë e mundësive që ofrohen në kompani të ndryshme në sektorin privat, por dhe mundësi pune në administratën publike, janë relativisht të kufizuara për ata të ri që kanë një formim arsim të lartë, apo pas universitar, apo kanë investuar tek vetja për të arritur rezultate të larta. Kjo si lidhoi e faktit që shumë emigracioni po luan një rol shumë të lartë këto dy vitet e fundit, ku një numër shumë i lartë të rish po largohen jashtë vendit, po ashtu në Shqipëri për të rit mungojnë ato pozicione pune, apo po themi që për se në profesione që të mund t'i aksesojnë dhe nesër t'i kthehen në profesion, pasi një pjesë e mundësive për punë, kryesisht për të rit që janë në shkollim dhe vazhdojnë një punë paralelisht, nuk janë të gjitha që i ofrojnë atyre një mundësi për ta kthyer atë punë që bëjnë në profesionin e tyre të nesërm, por janë punë elementare dhe superficiale që bëhen për të përmbushur nevojat për shpenzime në arsimin e lartë. Ajo që ka qenë tipike këto dy vitet e fundit, sidomos vitin e fundit, është që është promovuar fort rëndësia e iniciativave të pavarur përmes startupeve nga ana e të rive përmes realizimit të një sër aktivitetet të cilat të rritë pasirojnë apo prezentojnë fushën e tyre zhvilluar talentit apo aftësive që kanë me qëllim që të marrë një mbështetje dhe të jetësojnë atër për të kthyer shumë shpejt në një startup për mes cilit të sigurojnë të ardhurat e tyre në këtë rast si fillim, si të vetë punësuar dhe më pas në varësitë e të rritë zhvillimit të mund të rritën më te ose duke ofruar të form të produkti që kanë realizuar duke u munduar ta patentojnë apo ta vënë në funksion të industrive të ndryshme që brenda ashtu dhe jashtë vendit. Dhe kjo gjë është shumë e rëndësishme që duhet zhvillohet, duhet promovohet, duhet fuqizohet. Por nga ana tjetër ende në Shqipëri mbetet mentaliteti nga ana e sipërmarrjeve private që i kërkojnë të rive shumë eksperiencë puna apo gatishmëri për të përgjigjur punë. Atëherë këtu qëndrojmë. Zoti Muçaj, po, ju e përmendët startupet edhe format apo po themi insistime që po bëhen në mënyra të ndryshme për t'i simuluar edhe për të patur sa më shumë treg pune. Por qëndrojmë te kushtet, teksa ne në njërin ka ecim me disa gjetje apo disa projekte për t'i stimuluar të rinë, nga ana tjetër si janë kushtet të cilat ne ofrojmë paralelisht me këto startupe, me këto iniciativa. Kur flasim këtu edhe për çështjen e eksperiencës punës edhe kushtet që i ofrojmë. Hapësira, si që thash, pavarësisht që hapësira për të rinë shumë e kufizuar, kryesisht për ata të rritë kualifikuar në kompanitë qiptare, ata përbalen me një munges të sektuar, pavarësisht ndryshimeve të vogla, të modernizimin dhe standardizimit brëndshëm që kanë shumë supermarje private në Shqipëri. Supermarje në Shqipëri për efekte historiku të tyre janë rritur dhe zhvilluar për mes iniciativave personale dhe të guzinshme të disa supermarjeve që të cilët kanë rritur të aksesojnë dhe të kenë një sukses taktuar me
si përmarrjen e tyre, sukses të cilin nuk ja dedikojnë punojnësve të tyre, por vedes të tyre. Me këtë koncept, shoqërojnë gjithë mentalitetin dhe vizionin në mënyrë se si e drejtojnë dhe përpiqen të arrisin si përmarrjen e tyre, për mes networku të njohjeve personale dhe jo për mes fuqizimit të organizimit të shëndetshëm të brëndshëm, për mes të cilit të ndërtohen sistemet të standartizuar të mënyrë se si do rekrutohen punojnësi mbi bazë merite dhe formimi se si do mbështeten, motivohen apo stimulohen ata, se si do trajtohen me një pagë dinjitoze e cila rritet si pas vjetërsisë punës, si pas rezultatet dhe të eficiencës dhe performansës në punë, apo produktivitetit që sjell një punojës brënda ambientit punës, se si ka nevoj sot një punojës, ketë hapsirën e nevojshme të ekuilibrit me punës dhe angazhimit në të dhe jetës sociale që ka pasaj, pra e gjithë kjo infrastrukturë kushtet apo edhe respektimi i kontratave të punës mbi të drejtat që ka punojësi kuptohet pasi ka realizuar dhe përmbushur në mënyrë rigoroze detyrimet e tij. Pra e gjithë kjo infrastrukturë e modernizimit të funksionimit burimeve njerëzore apo raportit dhe marrëdhënies të konsoliduar mes punëdhënësit dhe punëmarrësit brenda ambientit të një kompanie është një element i cili duhet merret parasysh, pasi momentalisht, pavarësisht përmirësimeve të vogla, ende ka një situatë e cila në të cilën kompania akoma prezanton kompozitetin e vetë dhe nevojën që ka për numër të lartë punojësish dhe vendesh vakante, por nuk tregon se çfarë përpjekje ka bërë për të përmirësuar funksionimin e brendshëm. Pra nuk e ka parë veten ai sa duhet në pasqyrë për të identifikuar mangësitë dhe problematikat që ka, sepse nuk po gjen dot punojës dhe pse kompania nuk po preferohet nga ana e tyre që janë në kërkim të një pune dhe synojnë një pozicion pune dhe pranë asaj kompanie. Ktu ndalemi pak zoti Musa. Edhe nëse i gjen këta punonjës, do të ndalemi pak në fakt tek lufta ndaj informalitetit ose tek puna në zez, ku këta të rinj shpeshherë bien pre e një joshje momentale, ku preferojnë që një pjesë të pagës ta marrin në bankë dhe pjesën tjetër le të themi mos e deklarojnë. A ndodh për shembull në raste konkrete që këta të rinj të marrin këshillimin e duhur përpara se të fillojnë punën e tyre të parë? Pra si funksionon ky zinxhir le të themi, kjo lidhje midis individit dhe kompanive? Zinxhiri është një raport mes faktit që një punojës bën në aksesin me punën. Pra, çfarë do të thotë, një pakt i cili përgjithsisht në pjesën më të madhe të rasteve bëhet në mënyrë verbale, pra palët bien dakord me gojë dhe historiku ka provuar, eksperiencat kanë provuar që pothuajse mbi 75% të marrëdhënies dhe raportit verbal për marrëdhënien e punës nuk i është qëndruar aty pakti dhe kur janë pritur palët, në Shqipëri priset, nuk ndahet me mirë kuptim. Në këtë moment lindin dhe mos marrëveshjet, lindin të fudet në rol ndërmjetësi ligjor që përpiqet të rregulloj marrëdhënien, bëhet padi për të kërkuar të drejtën, por çdo gjë është në dëm të atij që kërkon punë, kur s'ka një marrëveshje dhe një kontratë të shkruar me shkrim, që palët bien dakord mbi ca rregulla, detyrime dhe të drejta respektive, mbi bazën e cilave dhe ky punonjës që shtakohet apo hiqet nga puna në mënyrë të padrejtë, të ketë mundësinë që ta kërkojë drejtën e tij në halka të tjera, por duke bërë marrëveshje verbale, atij automatikisht nuk i lindte asnjë lloj drejte, përveç faktit që është mashtruar, përveç padis për mashtrim ndaj punëdhënësit të vet, asnjë hap tjetër ligjor që lidhet me anën kontraktuale të marrëdhënies punës nuk i lind si e drejtë. Në fakt ky është një gabim i cili ka filluar të riparohet dhe kryesisht ata që kërkojnë punë fillojnë të kërkojnë informacion të detajuar që në hapat e para të procesit punës, pavarësisht se janë me fakti që do krijojnë një problematik tek punëdhënësi nga mënyra si ai do e perceptojë këtë kërkesë të shtuar për të ditur më shumë mbi detajet e kontratës dhe nuk do t'i punësojë fare. Dhe është një ekuilibër, një kujdes që kryesisht punojësit e ri e kanë. Pra nuk po këmbull më shumë për të ditur më detajet, se do merret për tërë nga ana e punëdhënësit, në vend që të sigurojë dhe të konsolidojë
marrëdhënien e punës me. Po prit se Muça ka edhe një problem tjetër në këtë rast. Edhe në kushtet kur mund të ofrohet një kontratë pune, ka gjithnjë probleme Shqipëria, vendi ynë me informalitetin ose deklarimi pagës tjetër për tjetër nga ajo të cilën ti bie dakord pra kur diskutojmë fillimisht. Dhe kur shkojmë pas në gjykat bashkë me kontratën, sërish punëmarrësi nuk e gjen dot të drejtën, sepse është problemi dhe precedenti i mos deklarimit pagës si kundër kanë rënë dakord palët. Por, kjo është një fakt që punëdhënësi me punëmarrësin e bën që në fillim, dhe nëse punëmarrësi e pranon të informalitet në deklarimin e pagës të ti, e merë përsipër dhe dëmin dhe përgjegjësinë e ti lidhur me çdo hallë tjetër shoqëruese pasi prishet marrëdhënia e punës. Pra, kjo është një vendimarrje personale që shumë të ri dhe profesionistë që kërkojnë një punë e bëjnë me veten e tyre nga pamundësia dhe hapësirat e mundshme ku mund të punojnë në treg dhe bëjnë pase të tilla që mos çedojnë as nga ana profesionale, mos krijojnë dhe t'i përshtaten në mënyrë të plotë edhe mënyrë se si operon një kompani e caktuar duke operuar përmes një pjesë të pagës në informalitet dhe është një marrëveshje e cila për cilën palët bien dakord në fillim. Tjetër gjë është mos respektimi i kontratës që realizohet nga ana e punonjësit apo nga ana e punëdhënësit që të thotë që ti do bësh 1 2 3 4 5 detyra dhe përgjegjësi dhe do përmbushësh të pozicion pune dhe ai të kërkon dhe të ngarkon punë të tjera përveç asaj që parashikon kontratat, të fut në sektor apo në elemente proceseve të punës në të cilat ti nuk ke fushë të caktuar ekspertize, por vend dispozicion aftësive tua personale dhe operative, dhe kjo është një nga problematikat që nuk i qëndrohet kontratës mbi detyrat e përgjegjësisë që ky profesionist do realizon, ose në mungesë fare të kontratës dhe çdo marrëdhënie bëhet në mënyrë verbale. Këto janë rastet për mua që janë rastet më negative ku një i punësuar, kurse rastet ku nuk deklarohet e kohë pagesa, është një problematik madhore që lidhet me informalitetin e kapitalit dhe të supermarketeve dhe jo shumë me raportin kontraktual të punës me punojësit që interesohen për të punuar në atë kompani. Mirë, zoti Muça, ne ju falenderojmë shumë për gjitha informacionet dhe detajet që përcollët dhe ndatë me gjithë shqiptarët sot. Faleminderit që ishit me ne. Faleminderit, punë të mbarë. Punë të mbarë gjithashtu.